Horoskopi ditori datës 6 korik 2024 ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qiell zodiakale dhe për mos humbur asnjë tjetër zhvillim, bëni subscribe në Publi Alb. Dashi, mos e paraqisni një punë pa u siguruar nëse është e përsosur në çdo aspekt. Ju keni guximin për ta bërë këtë punë dhe për ta mbaruar, kështu që prisni momentin e duhur. Demi, shprehni anën tuaj kreative dhe në rast rreziku do të distancoheni nga turma. Ndonjëherë është e vështirë që një person si ju të jetë qendra e vëmendjes, mirë po kjo nuk duhet të pengojë të ushtroni imagjinatën. Binjakët, një person vulnerabël do të përfitojë nga mbrojtja juaj nëse keni marrë diçka që urreni, është që manipulatorët do të përfitojnë nga çdo eksperiencë e mundshme. Qëndro besnik me veten dhe dëshirat e tua. Gafordhja, jeni i shkathët, i mprekët dhe zbavitës. Kjo do të jetë arsyeja pse të tjerët duan të kalojnë kohë me ju. Ju ftojnë që të keni festa dhe evente të vazhdueshme. Luani, njerëzit do të besojnë në shumë gjëra, që nga kafshët shtëpiake deri te sekretet e pronave, dhe ju nuk e neglizhoni kurrë këto detyra kujdestarie. Mos u habisni kur vi një dhuratë e mrekullueshme. Virgjëresha, jeni energjetik, optimist dhe me iniciativë. Shfrytëzojeni këtë mundësi për të nisur një plan që keni për zemër. Zakonisht jeni friksuar për të pohuar idetë tuaja. Peshorja, ju i shijoni marrëdhënie të ngushta dhe mbështetëse. Kjo sepse keni aftësi ta lini egon më njan për hir të dashurive tuaja. Kështu që qëndroni në vetbesimin që meritoni. Akrepi, puna në grup të madh njerëzish do t'ju lodh shumë. Të gjithë duan që të dëgjohet dhe strategjia juaj më e mirë do të jetë që t'i mbani veshët të hapur dhe gojën sa më mbyllur. Shigjetari, qëndroni të durueshëm në ndjekjen e një qëllimi në karrierë dhe do të jeni duke ecur përpara me objektivat tuaja të realizuara të mëvonshme. Britsjapi, miratimi i një qëndrimi më ndje hapur do t'ju shtrojë rrugën në një tjetër aventurë të bukur. Kapni mundësinë të vizitoni në vend që t'jeni ulur dhe në mënyrë të frikshme. Esni përpara dhe me shpejtësi. Ujori, mos u friksoni që të nxjerrni dritë nga idealet tuaja. Është shumë për të lodhur me qëndrimet cinike të shfaqura në media dhe në punë. Kështu që duhet të jeni shumë të kujdesshëm për mos u bërë viktimë. Peshqit, keni një natyrë simpatike, tërheqëse dhe diplomatike. Kjo do të jetë arsyeja pse e keni të lehtë të shoqëroheni me shumë njerëz. Kur vjen fjala te romanca, do të jeni duke shijuar atë maksimalisht.